తీసుకున్నంత తీసుకుని చిన్నాలు అద్దరేం కట్టరు చమ్మకి పోనీ Alofjara. Fjale urt, pleçve e ka dhënë nga gjin, që e kam përdor, do të pleçte ton, që ka thonë njeri dhe një 40 vet, alo është a gjami. Edhe do të me një falë mënyre zendëve në të kjo. Njën 40 vet, kof që e ka marrë vesht, e ka marrë vesht, e ka marrë vesht, të më të alarët të para të ushin, Vaj 40 vjetë, si shkuja e lakë që ato që shiktin e takaj e vetin se tjetë e gjahë. Që nke 40 vjetë për bosh, mu e kam rritat, po dutin e vetë e li për bosh, pishmon të largohet të shijave. A gjia thot, Ali te halë, shkuan më të menteria. E kam përmend të pleçt më herët, dhe kanë thonë nëse njeri dherën 40 vjetë shortohet, mirë. Nëse nuk shortohet dherë atër, si e ka njës dalash, dalash dhe e qojë. Edhe ka një farë bazë kjo. Ka një falbaze, edhe pse do të thotë tibia është qelë edhe për ata. Edhe për ata të cëti ka bo 40 vetë edhe 50 vetë, Allah s'kan shkejnë në gjami, nuk është vonë që me thonë bismillah. Ka vaksa dush. Edhe dvinë edhe ata të bonë, domaqinat të bonë, musliman të mirë dhe kështu me rrasë. Ta mu e kanë gjithë vendin e vetë, më fundi ka ardi i pjekët do nështë e mu. Nuk është i... Inshallah kështë bonë të pishmo, Allah i ka budhja bo. Amin.